Tregon Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kjo këshilla shumë aktuale sot. Shumë imediate. Thot në ditën e mahsherit, njerëzit nuk janë të rahatshëm nga zhurma, nga të çojturit e fëmijëve të vegjël. I thojnë, o Hazreti Muhammed, kush janë ata fëmijë? Thot janë ata fëmijë që janë abortuar nga nanat, nga prindët e tyre pa asnjë arsye. Dhe Zoti Dhul Xhelali ka regjistruar në Kur'an dhe thot: "Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Nga e çajtmja, nga e bërtitmja, ai dalin këto fjalë për këtyre fëmijëve të vegjël, duke ju thonë prindërve, çfarë mëkati unë e kam bërë, çfarë gjunohi unë e kam bërë, që ju më keni abortu mua. Sot në Kosovën tonë dashur, që me mund e kemi bo këtë shtet, me sakrificë shekullore, duke dhënë jetë, e duke dhënë mund, e duke u internua o largu për këtij venit, e kemi sot lirien, janë shtu me të madhe abortet sot. Pas një arsye. Dhe kur ti thosh, pse po aborton? Po që vjen po jam hala e re, çishun. Po ti e martu me po. Hala e re ka ku për mua. Pse ti po aborton? Po që vjen nuk po du me prishën vinë e trupit. Pa arsye. Pse po aborton? Pa plan e kam çet fëmijë. Pse do të më çon te arkitekti këtë plan me vizatuar aty, do të më kanë këto. Për çka po aborton? Mu kanë bo shumë vojza. Subhanallah. Për shka? Mu kanë bo shumë vojza, jam të dosh djallë. Po aja me dur nuk marot. I madhi Allah Dhul Xhelal për cakton gjeni. I madhi Allah Dhul Xhelal për cakton gjeni. Për Zotin e lumë. Le ta din gjithë ato motra. E ato vllazën, ato prind. Unë një shumë raste. Një për tyve që kam këshillu para 5 viteve. Mos aborto. Tha o gjëveni, tha unë ka marrë më të pyt, në është halal apo haram? Tha haram është? Tha po unë e ka menën me abortu. Mu kanë bo 4 vajza. Tha mjeku më ka thonë edhe këta e ki vajzë. Mos e gjëna. Dhe i kam thonë mos e valla bila. Jam i bindur thellë në Zotin Dhul Xhelal, se Zoti ka më të sprovu. Mo. Dhe e kanë zirë. Ka abortu. Që 5 vite. Krejt pasunin është të shpenzu në shërimin e gruës, se i ka sjell të lashe pasoja. Vaj ku të mshen, e lunë kokën, o Hoxhafeni, kjo kokë e jemja që s'kam dëgju tyje. Tash e ka smujen, i ka dhim, se ka pasunin, nuk e ka qetësin, plus mjek ja ka ndalu rëpsisht me me të shtadzon kjo gruë mo. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, dikush atë dosh me pas një evlat, pa morë parasysh se çfarë gjini e ka. Kjo do thot më kanë bo mua 4 vajza, e 5-ta nuk po du do thot me pasën fëmijë, vajzë. I madhi Allah Dhul Xhelal përcakton gjini. Kur ta pyet tjetër, për çka po aborton? O xhofener, ka dalë në listë kisha hin punë. Për fëmijë ka vakt. Po mirë pe heki, e kështu që po ju çosna do thot punës. Këtu ka shumë fajtorë. Njëri prej fajtorëve është shteti, i cili nuk ka masa riguroze, këtë drejtim. Dhe dyta, kanë ata mjek, ato mjeke, cilë ja din sherrin domit, dhe i din se çka thot ligji, mirë po e kanë për 100 euro. Po mërë qyshi, hajde të më vesh mos i ka zakujna. Hajde natën, hajde mas qësa jore, edhe aborton këtu, edhe kryet do të të puna. Ata do të me i përbosën. Ata e kanë gjynohën, po mbi të gjitha e kanë do të thotë këta prind cilët po marrin dhe po bojnë vepra të këtilla. Njerëzia duhet ta shijojë sistemin islam, se vetëm ky jep shpresë njerëzimit, vetëm ky siguron familje, pa shat madhin Allah le ta din krejt ata. Dhe ato, sepse fetvoja islame është kjo, lejohet aborti. Kur lejohet? Kur kanë konstatu mjekët, jo xhollort, mjekët adekuat, se me lindjen e kësaj foshnje
ka me vdek nona, atëherë duhet për me abortu. Në rastet të tjera, Islami jonë, kjo feje pastër e jona, e ndalën. Andaj, njerëzimit i ka ardhur koha me shijuan sistemin islam, se vetëm ky jep shpresë, vetëm ky jep siguri, dhe vetëm ky islam ruan fëmijë, ruan të ri, ruan pleq dhe ja vden vlerën atyve. Inshallah Zoti Dhul Xhelal na përdor për hajër. Inshallah Zoti Xhaleshanu na i shton punë të hajrit, na i shton diturinë, na i shton sinqeritetin, na i shton besnikrin. Inshallah i Madhi Allah Dhul Xhelal na i fal gjitha gjunohat e tona, që i dim dhe që nuk i dim. Inshallah Zoti Dhul Xhelal na i fal prindërit e tonë, gjalla për të vdekur. Inshallah Zoti Dhul Xhelal na i shëron gjithë të sëmuarit tonë. Inshallah i Madhi Allah Dhul Xhelal të gjithë ata dhe ato të cilë dojnë me u kanë prind. Inshallah i Madhi Allah Xhaleshanuhu i furnizon me evlad. Inshallah Zoti Dhul Xhelal është i kënaqur me ne dhe na i pranon gjitha veprat e mira. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.